Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Diplomati grek Mihailis Rokas zgjidhet ambasador i ri i Bashkimit Evropian në Maqedoninë e Veriut. Vendimi është bërë publik nga përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell. Rokas momentalisht është ambasador i BE-s dhe shefi i delegacionit të Unionit në Malezi, detyrë në të cilën ndodhet nga dhjetori i vitit 2020. Në kuadër të rotacionit të rregullt diplomatik, Borrell gjithashtu ka emëruar 44 shefa të delegacioneve dhe zyrave ushtruese të tyre të Bashkimit Evropian në mbar botën. Rajoni. Shqipëria i kthen syt drejt industrisë ushtarake. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi konfirmoi rritjen e interesit dhe nga investitorët e huaj. Padyshim jemi të hapur edhe në pritje të ofertave dhe interesimeve, të cilat nuk mungojnë nga aktorë të ndryshëm ndërkombëtar, po pse jo edhe kombëtar, pra sipërmarrje vendase për ta riaktivizuar përmes investimeve dhe për ta vënë në punë apo për të zhvilluar industri të reja ushtarake. Si pas di qeveria parashikon që nga buxheti i shtetit të paguaj paga dhe sigurimet për 120 punonjës të kombinatit Poliçanit. Kemi miratuar projekt ligjin për pagesat pranambetura të ish punojësve të kombinatit mekanik të Poliçanit. Ky është një lajm i shumë pritur për 10 punonjës të këtij kombinati. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme i Shqipërisë, Igle Hasani, takon në Hag ish presidentin Hashim Thaçi. Kryediplomati shqiptare garantoi ish presidentin e Kosovës mbajtur në Hag se diplomacia shqiptare, ashtu si dhe më parë, do të ngulë këmbë në zbatimin e standardeve për një proces gjyqësor të hapur dhe transparent, në respektim të plotë të drejtave të njeriut sipas konventave ndërkombëtare. Diplomacia shqiptare, ashtu si dhe më parë, do të ngulë këmbë në zbatimin e standardeve për një proces gjyqësor të hapur e transparent, në respektim të plotë të drejtave të njeriut sipas konventave ndërkombëtare. Një mbresë e pashtyeshme për mua si ministri i jashtëm i Republikës së Shqipërisë, por dhe si qytetar e admirues i përpjekjes së Hashim Thaçit dhe gjithë atyre burrave që janë brenda në këtë gjykat për lirinë e Kosovës. Sipas kryediplomatit të Shqipërisë, gjendja i shkreut të shtetit Kosovës dhe një prej ish-zyrtarëve të lartë UÇK-s është mbresë lënse dhe me besim të palëkundur që e drejta do të triumfojë. E gjeta në gjendje të mirë shpirtërore, optimist dhe me besim të palëkundur se e drejta do triumfoj. Ishte vërtet mbreslënëse kur ajo e ti, ekuilibri i brendshëm, qetësia dhe kthjellësia e vizionit që ka për të ardhmen. I vetëdijshëm se proceset gjyqësore janë një maraton me të përpjeta e tatë pjeta, garant e fiton ai që është i përgatitur psikologjikisht. Një ditë pasi Kosova mori mbështetjen për të hedhur hapin final drejt antarësimit në Këshillin e Evropës, Serbia bllokon autobusët e Kosovës të kufirin me Kroacin. Nga mesnata, ato kanë mbetur të bllokuara në pikalimin kufitar të Bastrovcit. Lajmi konfirmohet nga sekretari i zyrës Derlisit të Kosovës në Serbi. Sipas Fatmira Xhollit, një akmarrje dhe nervozizëm absurd ndaj votimit të asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës. Autoritetet kufitare të Serbisë nga mesnata po i mbajnë të bllokuara së paku 4 autobus me targa udhëtare qytetarë të Republikës Kosovës. Sipas tij, bllokimi i rreth 300 qytetarëve, duke u mbajtur pasaporta dhe dokumentacionet e udhëtimit, është shkelje flagrante jo vetëm e marrëveshjeve të Brukselit, por dhe të drejtave universale të njeriut të garantuara me konventa ndërkombëtare. Vjen konsultimet jo formale për draft rezolutën që shpall 11 korrikun së ditës ndërkombëtare të kujtimit të genocidit në Srebrenicë. Ajo do të mbahet më 17 prill në selinë e Kombeve të Bashkuara në New York. Takimi u thirr nga misionet e prerëshme të Gjermanisë dhe Ruandës së bashku me misionet e Shqipërisë, Bosnjës dhe Hercegovinës, Kilit, Finlandës, Francës, Irlandës, Italisë, Jordanisë, Hollandës, Liechtensteinit, Malezisë, Zelandës së Re, Slovenisë dhe Turqisë me misionin e Shteteve të Bashkuara. Në 2007, në gjykata ndërkombëtare e drejtësisë e vlerësoi krimin në Srebrenicë si genocid, në të cilin u vranë më shumë se 8000 burra dhe djem boshnjak në vitin 1995 nga ushtria e Republikës Serbska. Deri më tani, më shumë se 50 persona janë dënuar me mbi 700 vjet burgim për genocid e krimet e kryera në Srebrenicë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.